shkakton shumërzi. Na kejt e dina se kena me lanë këtë dunja. Si do tjetë fundim unë se di. Kejt e dinë se kena me dik. O Zot, unë kam nevoj për ty, o Zot. E dunja sa, fejalha taten. Kejt dunja janë i sahat. Kejt dunja janë i sahat. Kejt këtë sahat, jepja Zotit në dhurin. Kejt e din se kina me dik. Bile kejt e din ma shumë se kina me dik se sa ka Allah. Gjennetin e kërkoj, edhe pse se meritoj, më shiren të mdezot shpresoj. Këshire veprën e njerëzve, këshire jetën e njerëzve. Ata qënë malin se janë të jetu që kanë me dik. Ata qënë malin se janë të jetu që s'ka me dik. Këtë njerëzot, po ve po kina me dik. Ama lebra hap. Ma dje, apo, qëfar thonë, punon këtë dunjo, sikur s'ki me dek kur. Mi abo ref, shpa vetë, sa bo. Punot i këtë dunjo, sikur s'ki me dek kur. E që ishtë s'ki me dek kur? Por shkak se është e pështirë njerëzit me dalë për iluzionit, e ka pru Allahu Gjelluara këtë qengu. Sa është e pështirë njerëzit me dalë për iluzionit? Iluzionit dunjoz, shiko njerëzit. Për dit i për cjeli njerëz, për dit dhesin, prap thonë, a ka di shka ka parët? A kena më bon shtetë ma i fort? A kena më integru? A kena, e kështu më ra, o burë. Shikoni njerëzit, sa kanë dëshirë me pështu për Covidit. E lusmi Allahun që Allah të shëronë së murit e muslimanëve. E të largon këtë bela. Mirë po. A veç për kësajtë mu shëruar. E në khirek? Funi funit Covidit dhe veç di mundësi i ka. Se ka të rejtën. O pështon, o të merë. Se në të rejtën. E në khirek? Vigjen emi? Ku vaksinohësh? Ku e merë ilaqe? Ku shqetë për atyre? Ky shembull i dunjajës në animon qëfarë? Me dalë për i fantazive, dilë për i fantazijës. Thetë Allahu Gjellole, që unë për ja u kazoj që isha dunjaja, këshirë në qështë që isha. Bane e rejtët vetën, ju hopni. Ti së sa të dushtë ujtë, ja ba unë e larë kur ka me dekë, shka të dushtë ujtë. Kej që të shë kanë dekë, që ashtu kanë menu, vallaj. Kej që të shë kanë dekë, kanë pas plane, e projekte, e dëshira, e knaci, kanë thonë, kanë e me bokshtu, e kanë e me bokshtu, kanë, i ka morë Allahu Gjellole. A pëse si si këtë dunjati ku i shpijen ku i kiti. A e disa njere ka pas shpijen që ati. Wallahi mësë mi pas mërë Allah i të si në ndreshe shpijen që ati. Me pas ti babgjishin e dhej që ka o kona ti. Mësë me pas kona i dhe visot. Wallahi shlik e zame po, o shpija eme a kjo. Kini pa disa i kam bërë 90 vjetë, nuk shlëm për e heq. Do të eme a kjo, dhe rinë fun. Me ta pasën Allah i babgjishin e dhej. A bambe që tu një dritare me malan. Allah e ka morë kej. Që edhe ti të rreni, apo? Edhe ti kimi ashtu diku i të rreni. E a ka mundësi që kjo e cila veç shpejt e shpejt kalojnë arenët në mingull ka më ta? Andoj kjo dunjojnë gjësën ujit, a më në kap? Kur kusë në kap kjo dunjojnë? Po da pishovë në plët po më nërën me kap. Së më nëshë me kap atë. Andoj zotë i unë gjilë gjilë le kapruhe shembul dhe dunjojnë si shembul ujit. Pse dunjojnë është e pakapshme dhe është rjedhse. Allahum bi dunjojnë e zbaton ligjin e vetë që shë zbaton bi ujin. Qaj bje kjo? Dunjaja vepron me ligjet e veta. Sa dusht i nervozoju. Hajo e të punëreve. Por shimu ti ki që të njërë mi thonë, vaktit na lupe pak. Shimu njërë kura 20 vjetë, qa ko që? Na lupe pak. Apo, kuri ki do të mira. Apo, qka ki qef të parën her. Shimu ki shpi, ki ki të mirat. Cila dëshira e vetme. Me mujt me nalë këtë sarë. Ama së nalët. Rjecë është. E Allahu Gjile Gjilalu pse e bje këta me menuar. O ju njerëz, kjo botë o rrjedhë se unë do t'i zbatoj ligjet e mija. Sikur që zbatojt ligji i ujit. Kini pa ujin, ka do që e blokonaj, e gjeni ujt. E izolim, e izolim, e izolim. Pse? Ujit thot hejaj, e gjeni birë atje. E pse? Se është avjati ti. E tani dunjaja, dunjaja ti sa dush blokoje. Mare, shko të doktorët matë mirë. Parët matë mira, matë majme. O doktor, bemi bemu hapat, sa dush hapa. Sa dush mjek, sa dush pare, deporton vdekja, të merë. Disa njerëz janë me shnumër. Allahu Gjellë ka përmenë në Kur'an, se kena kriju prej gjenjëve dhe prej njerëzve, për qëfarë? Për me mu gjenemin, Allahu në rujtë. Ligu shtot, pa, nuk ka pëdrejtësi, po këshira jetën, këshira jetën që mëna. Këshira ti jetën, gjenemin dhe gjenetin janë punë të tu asot. Ti e ndrejtë ata. Po njeri për nga tabiati është gëbimtarë. Allahu Gjellë i thëtë Muhammed e Salatu Salam, ti kina falë kitë gjunahat. Pse? Njëra gabimtar.
Vallaj, vesh me e la shikimin e haramit, sa istikfari duhet. Vesh me e la, sa farzës i kina bona, ta njetën, sa istikfari duhet me bona. Sa të shmi thamë Allahut, më falë o Zot, më falë o Zot, më falë o Zot, më falë o Zot. Kush vjen këtë dunja, do të lagët, do të përlijet me vështirësit e kësaj bote. Ska pa u përli me vështirësit e kësaj bote. Mirë po qka është, ka thonë për nga mërë alai salatu e selam, ve khairul khattain e të wabun. Ma i mirë i piktinve të përlimve me gjunaje dhe me vështirësi dhe me gabime kushë, ata shka pëndohën shumë. Ndunja nuk ka të pagabushëm, po ka shumë të pëndushëm. Sa pri njerëzë ju ka dalë dunja e pi kontrole? Zëngjit me kur gjavë Allah. Kejt i ka edhe pak, edhe pak, edhe pak. Milionat, miliardat, trilionat do mi bëmi pa. E ka në tabiat me pas, apo? E kjo me bëmë me dalë pi kontrole. Qa bëtë? Qa ba me dalë për kontrole? Të mytë, Allah u gjatë, po nuk e kanalizuat ju dunjajën, ujin, ju marrë me veti. E si kanalizuat? Si kanalizuat? Me urdhët Allahu Gjellë Gjellalë, të ju bindë Allahu Gjellë Gjellalë, ti me ibadet, ti kur ju bindësh ati cili ka kriju dunjajën, a i t'analë. Këto që janë, që kanalë shumë për i transmitimeve, që i thojnë Allahu të që janë, dhët, o Zot, ljepë mleje ti marrë këtë me veti. A dhe thotë, jo. Shiko Muhammedi s.a.s.m. Kitë dunjajnë e ka nështruhe. Ku mundet beti kush me ta nështru dunjajnë? Shiko sa të e madha. Shiko sa fesadi sot në bota. Mirë po kur Muhammedi s.a.m. ishte Resulullah i dërguri Allahut, Allah i tha, të ash, ti, meri se të shajki me veti, pak, ketë kam e ti prune me të nështru tije. Dhe kjo ka ndodhë. Ketë dunjajnë e ka nështru Muhammedi s.a.s.m. Deri para 100 vjetëve, deri para 100 vjetëve muslimanë dhe kam pas ketë dunjajnë ndorë. Pse? Se kur i ki punt me të madhin, a i cili ka kry dunjan, yje e universe, e planetet që ka për ti i shëtit. Sa ma i bindë që mdaj Allahut, sa ma dunjan e ki kontrol. Sa ma rebel dhe i Zotit, del dunjan e kontrol. Andaj të pengamir alej salatu sëram, kush nuk e ka breng Allahun, se ka gajlë Allahun të dhe në lugin dunjanës, shkatrot. Mëse me nëse më sanena, i dhimë është dikun. Nuk qanë as qili, as toka, për ata i cili, si ka bindë Allahu Gjellë Gjellë.